وقلل منكم الريح ياينانا ياينانا. Stop. Αλεπίνα, σ' αγαπώ πολύ, μ' αγαπάς, σ' αγαπώ πολύ, τι ζητάς, ένα σου φίλι. Τα δίνα, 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 τυρίνα, δίνα, τυρίνα, δίνα. Πού είσαι ρε φίλε μου, πού είσαι ρε παιδί μου, πού είσαι ρε μεγάλε. Εγώ, όνομα, ο Κώστας Καριοσπίδος. Και, τι κάνεις. Χαχίου. Καλά, πώς σε λένε, όνομα σου, Si te chuan emrit on si te chuan ti hachi o kirio hachi e jamer bab se çere boju mazi ha bukosh punë ime po ti ka për ne dasëm tua për çka ka hachi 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 edo giro giro ah ine i chimarare i chimarare çe thodi më lal un nuk e njoh marën e jom hik më lal tash hik Çarzu më lal, çarzu. Koçi i marrës. Koçi i marrës. Ja. Ta të valo edhe. Na më lal, na më lal. Na më mos vaji kabelin se osh. Osh toka ime tu më bab. Higë lal, higë më lal. Himare. I himare ime toka greke. Himare to greke. Ne. E thret me ne si më lal. Po mirë më. Po spa fara, çero është më se. Po ora. Qim të thara i me e toka Greku? Jo me! Ne! Po një e gara! Qa është një e gara? Qim një e gara! Ba o qino sa qi, i se kalon për di, qim një e gara i me Greqi? Jo me! Po krej bune e? Qim ka bune e? E në nina, e e e lada i me! Ige, pirdu! Se bune e është e jona! Ajo tjetra për të ishe? Me! Me! Hajt! Ti lesre ka moto? Lesre! Nuk kam moto unë, jepa ik! Kasore palikari? Qa ke? Kasore! Ha, ha, ona. Mesiga. Avasi, avasi. Ha. Unë erda këtu, ha, me lel. Për të mbrojtur, ha, të drejtat të time. Hikë mërë, budala. Pas ke ardhur ti këtu, për të mbrojtur të drejtat të time, e? Ne, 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 ti nuk kupton e mirë. Ata latë të shkelin ti të drejtat të time. Ku lartë, me lel, ato fluturojnë? O, qire, ata, ata. Politikani, albanosi, të shkemi të drejtët e time. Hikë me bodala. Unë të vërë të mërë të drejtët të njeriu, të drejtët të tende, të drejtët të gjithve të kafshet të pili këtu. Shkeme pi, shkeme, shkeme gjonat tjashme ti më lelbe. Unë, o qiro sa qi. Ame. Unë, na, nuk me kuptojnë. Nuk kuptojnë të të gëqishto. Unë të vi këtu, ke të mërë të drejtët e time, të drejtët e time, të kafshet e time, të pili të time. Të gomari, të kali, të keni, të derri! Ha, të derrit! Ne! E, pa tjetë për punë derrës, kemi grup në tu. Der brand grup. A i po, a i ta kënoj kanë thonë, si ti dojqivi. Pa, o bojë e pijoti si ne. Jo, mërë jo, është grup shqiptar. Der brand grup. O qëllore, e qëllore? A i ta këno kongën të. E qëllore, e qëllore? Hikë, këmër lal, hikë. Hikë, zë unë do më letë mare, se do bëjë aki. O qëllore, e qëllore?